po e largon shtyllën elektrike, e cila u rrëzua pasi u godit nga vetura. Tre persona mbetën të lënduar në një aksident trafiku, që ndodhi mëngjesin e së martës në magistralen Prishtinë-Mitrovicë. Përveç ndimeve të tyre dhe rrëzimit të shtyllës, edhe dy vetura që ishin të parkuara u dëmtuan. Krejt këto skena në Milloshev u pam pasi dyshohet se ngasësit e dy veturave të aksidentuara po bënin gara. Mëngjesin e sotëm në rrugën nacionale Prishtinë-Mitrovicë ka ndodhur një aksident trafiku, ku dyshohet se dy vetura po bënin gara mes vete dhe godetën një veturë e cila ishte e parkuar, derisa godetën edhe shtyllën elektrike, e kjo shtyllë rambi një vetur tjetër e cila ishte e parkuar në këtë vend. E me të marrë njoftimin, policia ka dalë në vendin e ngjarjes. Sot rreth orës 8 në rrugën nacionale Mitrovicë-Prishtinë, saktësisht në fshatin Milloshev, ka ndodhur një aksident trafiku ku janë përfshirë 4 automjete. Si pasoj aksidentit janë lënduar 3 persona dhe janë shkaktuar dëme materiale. Tre persona të lënduar gjatë aksidentit me njëherë janë dërguar në qendrën klinike universitare të Kosovës për trajtim. Drejtori emergjencës në ÇKK, Naser Syla, ka thënë se të lënduarit pasi kanë marrë trajtimin janë liruar për në shtëpi. Po treve që janë trajtu, këtu në jënë shumë shtëpi. Nuk në hëndë shka të jodhe. E përveç lëndimit, dëme u shkaktuan edhe në vetura. E kjo është njërin nga automjetet të cili që një kohë të gjatë gjendet këtu i parkuar me qëllimin përshitje. Mirë po tash është i dëmtuar pasi u godit nga veturat që u aksidentuan sot në mëngjes. E njësit e rregullave të trafikut thonë se javëve të fundit në Kosovë ka ndodhur disa aksidente të cilat shkaktar kanë qenë garat mes veturave në vende ku si pasi nuk lejohet te kalimi shpejtësisë. Pas raporteve policore dhe aksidenteve që po na ndodhin në vendin tonë ditëve të fundit, sidomos apo kohëve të fundit, muajve të fundit, kemi edhe kur ngasësit bëjnë gara mes vete në zona të banuara apo në rrugë ku zhvillohet edhe qarkullimi normal me llojtar të tjerë apo automjet. Ndryshe një muaj më parë në autostradën Ibrahim Rugova, dy persona humbën jetën derisa po bënin gara ilegale me makina. Qytetarët po vazhdojnë të ankohen për praninë e azbestit në shumë zona të Prishtinës. Tregtarët tek tregu i gjelbërt thonë se për 30 vite po rrezikohet shumë.